për komunitetin LGBT QIA+, shteti edhe shoqëria duhet të ndrojë. Me qenë se, kjo qenë ka bindja jote palkundur. Pse po fshihesh kryeministër Kurti? Pikërisht tani, 2 ditë largëzetje. E kujtojmë qartë, në vitin 2023 dhe 2024, kur zgjedhjet ishin larg, ti e hape javën, ti dole hapur në shesh, i prive paradës madje, shpërndave buzëqeshje edhe premtime. Ndërsa sot, me 5 qershor 2026, kur zgjedhjet po trokasin në derë, u zhduke. E zgjodhe një obor në një fshat Skënderajit e një restorant Drenasit, aty ku e di se votuesi është ndryshe. Nuk more pjesë në paradë. Mirë blad. Ky jeti, Albin, kur vota nuk është në rrezik, bosh përkrahas si një agjende e cila nuk përputhet me vlerat tona. Po, kur vjen puna te vota? A jeni edhe në ku fushatës pro martesave burr me burr, gru me gru? Ti ik. Megjithatë, duhet të ta kujtojmë se ti e ke dorëzuar projekt ligjin për kodin civil kuvend për martesat burr me burr e grua me grua dhe projekt ligjin për gjendjen civile ku parashihet ndrimi i gjinisë. Prej kësaj nuk mundesh me ik. Që ky është realiteti yt politik. Imponimi i agjendave, nërësirë, terë dhe largimi zhurshëm nga përgjegjësia në dritë. Po pse ky ndryshim? Sepse frika nga vota e popullit është bërë më e madhe se sa bindja e Albinit. Ky je ti, Albin, prano frikën ose heq dorë nga dyftërsia. Na that mos lëshope. Ju po, por një me nuk lëshut as një tro pe në këto kauza. Tash doni t'ja qitni pikën identitetit ton, duke bërë ndrimin e gjinisë sport kombëtar, si martesat mes gjinisë së njëjtë. Kush shihet nga populli? Shënjestër.net